Ok, kemi lënë pas një bisedë me një konferencier, me një aktor, me një karikaturist, siç ishte Bujar Kapexhiu, dhe tani do të mbetemi në të njëjtin zhanër, në zhanrin e aktrimit, për të ftuar një aktor të një brezi tjetër, por një karakter, do të thoja unë, në të gjitha dimensionet e tij dhe zhanrët ku ai ka prekur edhe ku ka provuar të aktroj. Ftoj Ervin Beleri në Bilardo. Ervin, faleminderit shumë që vjen në këtë mbrëmje Bilardo. Unë them që të rim në këtë anë Bilardo ose ndoshta ti mund të rish ndaj dhe bisedojmë pak shumë përballë. Nga të duam, sonde Bilardo është. Okej. Sonde unë isha në dilemë të bëja minat, thash pse jo me kineman. Sigurisht që në Shqipëri ka shumë njerëz që merren me këtë lloj arti. Si janë shumë. Unë thash, ka shumë, pastaj, se sa shumë vlenë, është një histori tjetër. Ti më duke se kishe parasysh këtë dytën. Të dytën. Okej. Më thuaj pse. Sigurisht të dytën. Më thuaj pse. Pse, sepse, për fat keq, kinemaja ka filluar të komercializohet në kuptimin negativ të fjalës. Kinemaja përshkon drejt thithjes se një lloj publiku i cili do gjërat më shpejt, pa e vrarë shumë mendjen, pa e vrarë shumë trurin, pa u futur shumë filozofinë, çfarë përcjell kinemaja në të vërtetë nëpërmjet ekranit. E njëjta gjë me teatrin. Çfarë bën diferencën midis diçka që ti ke parasysh që pa e vrarë mendjen dhe komercialitetit si përfaqësor që ke parasysh? Po komercialiteti është ajo që shohim për ditë. Më thuaj për shembull që mos ndoshta mos të vendos në pozitë për produktet dhe prodhimet. Jo, nuk e ka asnjë problem, jo. Mund të marrësh dy filma ose dy. Patjetër, patjetër, komercializimi, jo, po marr nga kinema italiane. Okay, komercializimi është i kinemas, është përgjithsisht tenton midis aksionit të egër edhe komedisë së fortë. Ose tek pjesa e komedisë, flasim Krishtlindje në Rom, Krishtlindje në Indi, Krishtlindje me Vittorio De Sica, me Cristiano De Sica, Massimo Boldi, do të thënë, një lloj kinemaje e cila është më tepër është e konsumueshme shpejt për një periudhë të shkurtër kohe dhe që nuk lë gjurmë pastaj. Nuk ka atë moralin e vërtetë që duhet. Tani më dolet e gjurmët. Se unë zakonisht kapem pas fjalëve ose tok fjalshave që të ndërtoj pastaj. Ti djerë dhe këta këtu. Qa të them, kur unë po fisja me regjisorin, thash, duat i nëzirë Ervinit një foto me aktorët që unë përvec se i kam preferuar, po edhe më kryoj një loj impakti edhe kur ishe në një foto si kjo. Janë edhe, për hirtë vërtetës, janë tre filma ku Hanks, De Niro edhe Pacino kanë qenë maksimumin e tyre. Misionari De Niros, në emër të babë, në emër të... A ishte i matë? A ishte i matë, edhe Scarface, Njeri me Shenjë. Janë këto... Dhe kjo lloj kinemaje për Shqipërinë është pak largë. Është pak largë. Do me thënë... Jo vetëm... Nuk po flasë vetëm nivelin... e prodhimit, për flasë nivelin artistik të... Po edhe qoftë edhe në nivelin... Në nivelin edukativ, moral, përcjellës, emocioneve... Ervin, pëse du t'jetë kinemaja edukative, do mos do shmërisht, le themi, po bëjnë pyetje provokative? Pa tjetër, jo edukative, jo në sensin edukative të t'edukoj se cilë cilë është ti. Po të t'jap disa mesaje, si t'i nese pas nese, t'i kesh për vendosjet e tua njetë. Po më thënë, ti kryon, ti shikon një... Ke një moral, për shemëll se... A ishte i matë, për shemëll, ka një moral. Brënda, ka një moral shumë të fort. A ishte film brillant, po. Misionari ka një moral shumë herë më të fort, se si njëri nga njëri i dhunës, njëri i egrë, me anë të njohjes me Zotin, a i afrohet më tepër drejt njeriu dhe dhe... Ky ka fundin e parashkruar. Ky është cilësuar si një nga filmat më kontroversi mund të ekzistoj, sepse... Njerëzit janë dashuruar me i mafios, njerëzit dashuruar me të keqen, që simbolizohet e keqa, por dashurohen se të sa i qëndron të drejtës dhe i në fund. Dhe njeri u do që ti qëndroj të drejtës dhe i në fund. Nuk karën si është kriminella, po jo. Karakterit, pra. Karakterit, gjithmonë për njerën më shenjë, Tony Montana. Po, temperamenti të personajit, pra. Temperamenti që, do me fjallet e ti që të vetë me gjërat që vlenë për një burë, janë fjallet. Dhe isha në dilemë shumë madhe, kur
se plejada e aktorëve tani ça të them un shumë un ndodha në vështirësi se thash njerëzit do thon po pse këta të tre dhe jo për shembull për mua mungon shumë peni. Okej. Okay. Ose mund të ishte ku dëgjon Clint Eastwood. Mund të ishte Marlon Brando. Marlon Brando kur ti e thua po mund të kishte edhe aktor francez Jean-Marie Volonté etj. Jean-Paul Belmondo e pafund. Pra, tani unë i vura këta se pash ndërkohë mu lidh, mu bë një asociim i një fotoje tënde. Jo, jo. Që gjithë rastësisht. Po, seriozisht, ma lejo këtë gjë, po, okay. Ma lejo këtë gjë. Gjitha një foto tënde. Dhe ja, perfekt. Kjo foto më çoi mua tek ata aktor. Jo, tani unë nuk jam i çmendur, ëh, që të bëj. Jo, jo, sigurisht, sigurisht. Edhe unë nuk jam i çmendur që të besoj që ta besoj këtë gjë. Po, po. Le të jemi pak koshient, domethënë, po. Po le të përhumbemi për një çast në fantazinë tonë. Pse jo? Kur unë e pash këtë foto, unë mahnita me karakterin tënd aty. Pra ti je një karakter i jashtëzakonshëm këtu. Domethënë, nuk e di, kjo është një foto jashtëzakonshme. Nuk e di ku është shkrepur një herë, më shoh. Është shkrepur në Malzi. Ka qenë një foto rastore apo është? Jo, është jeni në cast. Çfarë? Jam në cast. Unë para 2 vjetë xhirova sezonin e dytë të Besës. Është një serial prodhim serb. Prodhim serb? Okay. Prodhim serb. Dhe ke qenë me autorsi, kam qenë pjesëmarrës. Ka pasur aktorë tjerë shqiptar? Ka pasur shqiptar, ka qenë Arben Bajraktaraj, Mensur Safqiu, Refet Abazi. Ka pasur aktor. Neritan Liçaj ka qenë. Okej. Okay. Do nga Shqipëria ishin vetëm unë dhe Niritani. Qartë. Pjesa tjetër ishin kast kosovar. Interesant, pra arti kalon kufit, arti bashkon njerëz, ha? Është i vetmi melhem për shpirtin, po e them kështu melhem. Është shumë e bukur sepse po tregoj për pak nëse mund ta prekim si temë. Po patjetër. Produksioni është produksion shumë serioz. Sezoni i parë i Besës në komplet asaj që ai thon, ish Jugosllavi, ishte tet i suksesshëm. Madje unë, kur kam kaluar, ishte periuda pandemis, mos gaboj fundi i pandemis, unë, kur doja të kaloja kufiri, më duaja letra, Malzi, po. Dhe kur policia malazeze mori vesh, policia malazeze mori vesh që unë po xhiroja tek Besa, unë kam bërë foto me policët malazeze. Edhe aty ndjeva vetë, se thash, okej, në Shqipëri, dakord, një ofin, dalim her pas herë në foto. Po, ndodhë edhe në Malzi, në më nëratë fuqik ishte këtë film. Produksion ishte serb. Por kishim një marrëdhënie të mrekullueshme me njëri tjetrin. Producenti e para profesionale, pastaj vetë. Patjetër. Po qoftë edhe njerëzore. Edhe njerëzore, po. Edhe njerëzore. Edhe një dark. Producenti serb dhe regjizori ne na ngacmonin ne shqiptarve mua Refetin, na ngacmonin ju jeni ata disidentët, ata periudha e irredentizmit. Qartë. Kosovar, ju irredentistë se çka komplotoni atje kundër neve serbëve dhe unë thash, ishim duke ngrënë dark, e thash aty tregoj një barceletë, thash. Po, më tha, pa tjetër, thash. Atëherë, i thash, sigurisht që barceletën e tregova anglisht. I thash, mblidhen një herë në nish. Të gjithë serbët kudo që ishin, edhe filluan të luteshin Zotit, morën patriarkanën e vet, brifterin, edhe filluan të luteshin Zotit, i thoshin, o Zot, na i zhduk shqiptarët, na kanë sjellë mu këtu. Zhduki nga komplet trojet, ku janë nga trojet tona. Nuk duam të shohim, çoj një fatkeqësi, çoj diçka. Mbas një jave, në nish ndodhë një tërmet i fuqishëm, 20.000 të vdekur, plagosur pa fund, mblidhen prapë serbët dhe thonë, o Zot, të lutëm o Zot, po ne thamë shqiptarët, që ne neve serbe, dhe Zot i që hapë redhe dhe i thotë, të falni, po unë punoj me hartët e vjetra. Dhe ata kanë qeshur, edhe tha, nuk ka mundësi, do më dhe Barcelet shumë inteligent, do më dhe ne morëm me sportivitet, do më ne arrinim deri në këtë lojë morëm. E kuptoj. Unë e shikoja këtë foto dhe do t'a theksoj tani ose do t'i jap kuptim pse unë e lidha me ata tre aktorë të mëdhenj. Këtu herë më shkoje te Tom Hanks-i me shikim, herë më përzieshe me De Niro-n. Vetëm Al Pacino nuk gjeta dot këtu, po Al Pacino e vura për çefin tim. Po mund kisha gjetë, për shembull mund gjetë pak Kevin Costner, fjala vjen. Meqë ra. Po, nga mënyra e shikimit, pra je shumë karakter nga pikpamja e kinematografisë, unë po pyes regjisor tash. Është, shiko, karakteri që luaja unë në këtë serial,
Ishe këshulli, ishe karakter... Unë isha një... Me profil pozitiv? Me profil negativ. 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 Isha një italian, ose më sakt një shqiptar, i vajtur që fëmi i vogël dhe italianizuar okay. në Napoli. Dhe isha si thuash krau i djathtë dhe si thuash këshilltari i personazhit kryesor që luhesh nga Floris Vajgora në këtë serial dhe isha e personazhi i qetë që gjithmonë e drejton aty ku duhet këtë personazhin e nxituar, më kupton? Edhe jam në atë gjendje, po flasim jam në atë gjendje. Këtu mbajta mustaqet për herë të parë dhe nuk e hoqem. Për asaj dite? Për asaj dite, jo, i kisha qef, plus edhe unë mustaqit i mbaj edhe sepse i mati kam bajtur. Ah, i kam qik si kështu. Kujton dhe babajnë? Kujton dhe babajnë, në atë rast. Në fakt, tani unë nuk e di, po bëj një hap, po hap një aneks. Mustaqit i edhe pak si italian, gjanë dhe pak si italian. Sepse jam italian, edhe do të tregoj një kuriozitet në film. Po, italisht, unë flas italisht, flas edhe... Dhe karakterit të ka ndërtuar pak si italian. Po, italian. Unë atëherë kur kam bërë, kur vajtën shëgjërimi kisha flok të gjata, ata i qethën, edhe ishte sugjerimi im, të thoja, mund t'i lëpim, duke qenë se ky është italian, mund t'bajmë pak mustaqe për t'ju kthyer pak epokës vjetër. Jo asaj epoke, jo epokës tani, do më dhe këj ka ngellur pak me ato idene asaj mafjes vjetër. Edhe, sepse kam qenë me mjekër dhe me flokë djata. Dhe në film më flasë napoletanqe. Flisja me imikun tim, ma imi përfetet të gjitha... Po, napoletanqe. Sa që... Ata kanë karakterin të polurës shumë vështirë. Sa që produksioni më niste bloqe erë pasere në Vimeo, dhe më thoshte, Ervin të lutem, a mund të transkriptosh sakt, sepse po bëni dhe titrat në anglisht. Okej, atmosfera kinemas është gjithmonë magjike, është gjithmonë e re, të duket sikur çdo rol është i pari. Nuk e di, ky është perceptimi im, s'kam qenë kur në një shesh xhirimi ose të kem marrë përsipër ashtu është. Edhe të improvisoj sikur të luaj, po është përfituimi im. Kinemaja apo teatri? Ti i ke eksploruar të dyja, besoj. Si ku jeti më mirë, ku ndihesh ti më mirë? Ani ku shef kjo çështja Denise të ndjerit mirë është shumë relative, është shumë relative, shumë komplekse sepse të ndjerit mirë shpirtërisht teatri. Të ndjerit mirë financiarisht, mos kalote financat. Pse është teatri? Sepse më shumë kinema në sepse teatri është më i prekshëm. Teatri është më emocional. Është më emocional. Më emocional sepse ti ke një publik, ti ke një zhvillim të komplet personazhit tënd, nuk ka shkëputje siç mund të ketë kinemaja, një plan tani, pastaj një plan, mund ta fillosh filmin nga skenat e fundit dhe pastaj kalon në skenat e para. Ti thua që artificialiteti që ka kamera në kinema dhe katet e katet jo artificialiteti sepse nuk mund të jesh artificial në kinema sepse kinemaja nuk ka fal. Artificialiteti i ndërprerjes së sekuencave. Po, kjo të bën artificial. Po, patjetër. Në një far form. Teatri është linear. Kurse teatri është linear, fillon zhvillimi i karakterit, dhe ti ke mundësin që të futesh në karakter dhe ta përjetosh vërtet. Nuk them se edhe në kinema nuk është e njëta gjë. Në fakt, më shumë përjetojmë ne kinema në kërë shojmë roli, se ne shojmë roli nga fillimit e një fund dhe duke sikur i Stallone. Pra, sikur ka qenë pa tjetër. Në një kuptim si roli të atërit, por që është kinemaja, kamera... Pa tjetër, pa tjetër. Si më kujtua dhe ajo historia që ka treguar ndjeri madhi Ricard Larja, kur Gjironin dueli heshtur, Dimitra Anagnosti mori... E kisha duelin e eshtur në bised me Bujarë... Dimitra Anagnosti vajti tek drejtori portit... Shumë i madhë dueli eshtur? Shumë i madhë. Dueli eshtur ishi pari film thriller në Shqipëri. Thriller psikologjik. Psikologjik. Nuk ka. Dhe është vetëm e 4 personaje... Pikërisht pra nuk ka. Luhet e gjitha me mëndjet e njerëzve. Më mendoj që mund tjetë filmi më... I vetmi, shumë i mirë. Dhe... Kur i mori anijen për të gjiruar, i tha, sa do e marrësh anijen? Po, jo, nuk i tha sa ko, tha, do e marrë anijen dhe do gjiroj në det. Dita e para gjirimit, unë isëm për me anijen në det, dhe u këthyën që sigurisht në det, mas 6 orësh, nuk gjironin do të mi gjatë, sepse ishte det, mas 6 orësh, a i kishtë mbledhur, drejtori portit kishtë mbledhur gjithu shtarët aty afer, dhe po e prisni me këmë të pare, dhe, qa, po, tregonde anagnosti këtë? Po, e tregonde anagnosti, unë po e tregoj si që tregonde Ricardi. Qa bën, që është kjo? Filmi ore gjysë është ti ke 6 orë në detë.
Po, se në fugarit në vëzhe. Do, sepse nuk njerëzit me gjithë të kjo. Ndjesia, jo, ndjesia është ti kujton, sepse filmi është gjiru i ore gjysë. Me njësi kohë, pra. Me njësi kohë. Është me njësi kohë që fillon. Kjo është dita parë, do vita marrë dhe nesër dhe pas nesër. Okej, pra teatri. Tani, nuk është se të kam paragjykuar, por në një farë mënyre kam pas indicie që do shkoje te teatri, në kuptimin që do anoje nga teatri, edhe pse kinemaja ka magjinë vet, këta aktorë kanë magjinë vet dhe ne duam s'duam her pas here miklohemi dhe bijem peng i ekranit vogël për të shkuar. Se është më interaktiv. Është më interaktiv. Është më interaktiv sigurisht. Është ndërveprues personal. Pa pra je ti dhe ekrani. Se përdora fjalën tuaj interaktiv, ndërveprues, okay. Për shkuar drejt. Unë përpiqem të jem. Jo, e ke shumë dhe, edhe unë kam shumë. Përpiqem se nuk është se jam gjithkohës, po përpiqem. S'ka rëndësi, përpjekja është. Tani ti më the teatri dhe ti je nga ata njerëz që ke luftuar fort fort që teatri të mos shëndet. Unë gjeta rëmova në për YouTube dhe gjeta një revolt të ndën, një përbalje të ndën, regjia kam përshtimi që do më ndimoj pak. Tani edhe po e shikoja me brevi. Okej, okay. Duket një revolt që vlon, kërë shikon tani, qa me ndonë? I thua, unë që pata, pse unë i vetëm, se këtu duke i vetëm, vetëm ti dhe policë, për shumë. Je i trahtuar, je i shgënyër, je i revoltuar, je qëfar është kjo? Qa ndjen tani në këtë moment që ti shikon këtë panë? Mos e bërgjë pishman? Mund t'jem bërë pishman vetëm për fjallore. Dhe jam bërë pishman për fjallore. Shumë. Mua më vjen keq vetëm për... Po thuaj që po kërkon një ndjes, apo jo? E kam kërkuar. E kam kërkuar ndjesën, sepse shumica, do dhe pati reagimet në laja, jo, kjo si skenë. Natyrisht ne për etike kishim mbuluar gjithë ato pjesën e shareve që është një revolte. Shiko. Njerëzit nuk e kuptojnë. Njerëzit me ato fjalor flasin për ditë. Ka njerëz që flasin për ditë. Sapo e thoja jargoni. Është jargoni për ditë. Por në atë form aty dhe drejtuar. A është më shumë revolt se sa sharje. Dhe drejtuar jo njerëzve dhe jo policëve që janë aty, sepse për hir vërtetës unë nuk do të them. Po kur është në plan fare duket sikur është me ta. Jo, Dufi nuk është me ta. Absolutisht. Dufi nuk është me ta. Nuk ka si të jetë me policinë Dufi. Policia, madje unë kam një histori, mbasi ndodhi kjo, më ndalon një policë në rrugë, kontroll rutinë, edhe po atë ditë, po atë natë? Jo, jo. Okej. Okay. Një muaj, mbas 2 muaj, nuk e di. Edhe më tha, vjen tha, ne kemi shumë respekt për ty, tha, por tha ato fjalë, tha, na kanë vrar shumë. I thash dëgjoj, thash. E para punës si era ato fjalë unë nuk i kisha me ju, sepse unë nuk ju njoh. E dyta, nuk ishit ju që bëjë bënë atë veprim. Do të thënë veprimi i policisë nuk ishte personali policisë. Qa, qa. Veprimi vinde nga lartë. Dhe treta, po mirë, thash, unë nuk kam drejtë revoltohem kur ti po më prish shtëpinë time. Kur ti po më prish atë gjë që unë kam pasur ëndër që fëmijë. Që i vogël unë ndroja të hyja në ato borë, unë ndroja të luaja në atë skenë. Unë kam ndenjur aty, kam fjetur aty, kam darë emocionet e mia më të këqija dhe më të mira aty. Dhe vjen një moment, për një arsye, për një kapriço, për një nuk e di se çfarë, vendoset që të prishet. Dhe më e bukur di kush është? Domethënë jo më e bukur, po më e shëmtuara. Njerëzit diskutonin. Është ironike pra, si term. Njerëzit diskutonin dhe thoshin, po mi më leta shëmbin, leta prishin, përdorin fjalën prishi dhe shëmbi, ishte shumë e shëmtuar. Nuk e përdori njëri, po mi më leta rindërtojnë. Ti ishe, për shembull, ajo e para, ti, njerëz më kanë pyetur, jo siç më pyet ti, sepse ti the ishe kundër prishjes, po njerëz më kanë pyetur, po pse bur çka ka bur ta shemnin? Në vend të thonin, po pse më çka ka të ndërtohet njëri? Këtë ndarje, mentaliteti njerëzor nuk e dinte, sepse u vazhdua dhe u tha vazhdimisht,
pompohesh në media që do prishet, do shëmbet, se nuk bën, se është i vjetër, se është kështu, se është ashtu. Dhe i thash të policit, po mirë, i thash. Ti ke fëmijë, thash? Po, tha, kam një vajzë. 10 vjeç më tham duket. I thash, po mirë, i thash. Si u ndjeve atë ditë, i thash, kur dola aty, ose jo ti, nëse s'ke dalë ti, kolegët tuaj, i thash. Kur vajza jote të ka thënë, babi, sot po bie rrufe, kam frikë, do të flem me ty. Edhe jeni shtrirë të dy, sepse vajza ka frikë. Dhe pa pritur ti merr një telefonat në orën 3:30 natës. Dhe vajza të pyet ku po shkon. Dhe ti thua, s'ka gjë fligjum, po jo, po unë do të flem me ty. Po jo të keqen babi, se babi do iki të bëj një gjë. Babi do shkoj të bllokoj ca njerëz, i nxjerrim me forcë, i nxjerrim me dhunë që andej, sepse po mbrojnë një godinë, po mbrojnë një ndërtesë. Po goca nuk e kupton këtë gjë. Dhe gocës, për gocën, ti ke ikur në orën 3:30 natës nga krahët, nga ngrohtësia, thash, dhe e ke lënë vetëm krevat. Thash, kush e merr përgjegjësinë për këtë? Thash. Mirë për mua, thash. Që pas kanë thënë atë fjalë. Për këtë, thash, për vajzën tënde, thash. Edhe për fëmijët e gjithë që kanë dalë atje, thash. Por sidoqoftë, teatri i ri tani është fakt që po ndërtohet, sepse me sa kam kuptuar kanë filluar punimin. Inshallah bëhet edhe inshallah bëhet shumë i mirë dhe pa të meta. Sepse të ndërtosh një teatr, Denis, se duhet sqaru mirë kjo. Të ndërtosh një teatr nuk është thjesht godinë. Qartë, e kuptoj. Janë parametrat. Teatri është violin, teatri është dinte të bënte violina Stradivari, dinte të bënte dikush tjetër. Më kupton? Teatri është violin, do një teknik të caktuar. Kështu që nuk e di se tani për tentuan të bëjnë të teatrin Arturbinën, por që nuk është teatr, domethënë. Shiko, ne shqiptarët më përpara nxjerrim llafin e fundit në fillim, si i thon asaj shpresë ose të keqen e themi më herë. E para askush nuk do ishte i gëzuar nëse teatri do ishte i keq, nëse ndërtohet një teatri i keq. Pse nuk i shërben as kujt prej palëve, le të themi. As atyre që ndërtojnë, as atyre që shembun, as atyre që ideuan gjithë të rrokopuj, as juve që jeni aktor. Por unë doja të pyesja, ti nuk e ke më dufin aq të madh sa që të thuash që unë nuk do luaj kurrë këtë teatri. Jo, absolutisht, ai është ndërtuar, ai kur të ndërtohet, do ndërtohet në taksat e mia. Okay. Ai më takon mua, siç takon të gjithëve. Absolutisht. Absolutisht nuk e kam fare atë. Ky njeriu. Jo, fare. Fare, ai teatër edhe nëse bëhet sido që të bëhet, do jetë teatri im, do jetë teatri qytetit, do jetë teatri Shqipërisë. Nuk ka lidhje. Shiko, Denis, e di se është puna për mua personalisht, sepse unë aty kam dalë personalisht, nuk kam përfaqësuar asnjë gjë, asnjë grupim, asgjë. Është gati. Aty jam unë, aty jam unë. Për gjën time, për fëmijën tim, për familjen time, për gjërat e mia. Kjo ishte na ishte ndërkohë. Po. Nuk foto na ishte. Kjo ishte tamam na ishte. Teatri nuk ishte i keq. Teatri nuk ishte i keq. Por mbi të gjitha un dola aty jo vetëm për tulla dhe për llaç të teatrit. Dhe jo vetëm për godinë. Tani un po bëj avokatin e djallit. Dolëm, oke. Ti thua. M'pëlqen pyetjet si avokat djallit. Ti thua teatri nuk ishte i keq. Pra ne na duhet një teatr më i mirë. Pra teatri nuk ishte i keq. Po. Ta shpjegoj. Po ka vetë fjalë e rrotë. Do të thotë se themi këtë qëllim, po drejt ka patjetër. Që të bëjmë një tjerje bisede. Po, pra teatri nuk ishte i keq. Po. Po ama mund të ketë një më të mirë. Patjetër në një vend tjetër. Ka vende plot. Po ndërtohet, Tirana po ndërtohet, pa fund. Ka vende plot. Të ndërtohesh një teatr dhe jo një, të ndërtohesh një dy, dakor, 3, 4, 5. Qëndron kjo logjik. Sepse sot e kësaj dite dhe ata që firmosën për të prishur dhe për të shëmbur dhe për të ndërtuar me Demekiriu, dhe ata sot e kësaj dite nuk kanë ku të punojnë. Sa skena ka sot Tirana? Tirana sot ka vetëm Arturbinën, së shpejti edhe teatri Metropolit nuk do jetë më aty ku është, dhe s'ka më, nuk ka. Është e vështirë sot të jesh aktor? Pra, si vetëm, kur them është e vështirë, kam parasysh shumë gjëra, pra, të jetosh si aktor në Shqipëri. Është e vështirë të jesh aktor me moral të lartë. Është shumë e vështirë. Tani, më kupto drejt. Më ik nga këto sloganet, morali lartë. Po, morali lartë, jo, nuk është slogan. Diçka dua. Nuk është slogan, Denis. Vin. Dua të pyes për këtë gjë. Është e vështirë, më fal, për shembull, unë mund të isha bërë një muzikant, por nuk u bëra se kuptova që në këtë lloj e kuptova. E kishe në këtë, e kishe në këtë, e kishe në këtë aspekt. Ti duhet të jesh ose shumë i mirë, pra duhet të jesh njëshi, dyshi je në fund. Pra dyshi dhe fundi janë njësoj.
po e marr simbolikisht, po e vështirë. Pra, në këtë sens e kam, a është vështirë sot ti? Është vështirë. Ti jetosh si një aktor? Është vështirë sepse siç e ke parë, shumica aktorëve përfundojnë televizion, përfundojnë televizion, përfundojnë radio, përfundojnë për të siguruar jetesën. Improvizime për të mbjetuar. Patjetër për të mbjetuar. Mirë. Sigurisht që ne sot jetojmë në një botë kapitale. Kapitali është konkurrencë, kapitali është dhe i pamëshirshëm në një kuptim. Nuk ka, kapitali është i pashpirt. Pra nëse ti ditë mbjetosh, nëse je dinak në një kuptim, pra të dish të luash në këtë lloj tregu të televizesh, të penetrosh, të negociosh, të bësh, pra mund mbjetosh edhe mund të jesh edhe i suksesshëm. Si kapitali botror, po thua, po kapitali në Shqipëri. Kur them kapitali e kam si sens, mos kujtos edhe jashtë është. E kuptoj, e kuptoj. E brutalitet është. Brutalitet është dhe jashtë, por jashtë kam tepër meritokraci. Sepse, po të marrë një shembull. Po, po, ka më shumë hapësirë. Patjetër, jo. Në vendi vogël. Patjetër, patjetër. Por nëse ti bën, nëse ti je i mirë në atë që bën, nuk të lëshon njëri. Ço, ço. Kurse këtu të lëshojnë. Nëse ti je i mirë, ngrihen nga dheu, ke pasur kur bie shiu që ngrihen atë dhe mundohen të tulin poshtë. Është si e Barceleta me atë. Në ferr. Do të thotë ishin kazanë dhe ishte kazani artistëve. Po këtu ke kazani artistëve, pse s'punon ti, tha djalli më shkop, që ti zhysësh brenda ata që duan dalin. Po jo, më tha këtu sa përpiqet njëri me dalë, kapin tjerë dhe zhysin më. Do të thonë, prandaj ta thash çështjen e moralit çfarë. Ti je artist me moral, sepse moral do thotë që ti qëndrosh karakterit tënd, ti qëndrosh pikpamjeve tua, idealeve tua, pasionit tënd në fund fundit. Mos je natyrë. Është vështirë. Mos je pak natyrë kokforte vin, pra. Më kupto, kur them kokforte për shembull, ti nuk do bëje kompromis që të shkoje në një film ku kasti janë tre çereku i njerëzve, po them aktor, se ne kemi nxjerr, ne kemi nxjerr fjalën artist dhe këngëtar. E di ku do dalësh. Edhe kur i bie tastierës laptopit me kompjuter dhe thot, tani ftoj një artist të madh, dhe unë them me vete, ok, tani, një sekond, vaçë Zela dhe XY se s'dua të përmend për ti. Po, se çdo njeri ka dinjitetin e vet. Patjetër. Po ne po i bëjmë gjithë artista kështu tani me po do të thonë e merr më një herë certifikimin artist. Tani këtë gjë do doja me të thënë ose doja me të pyet ose isha kurioz. Ti për kapriç ose si më thon edhe për dinjitet, ëh, edhe për karakter, ti thu duhen to lekët që të shkojë të luajë këtë roli, po unë nuk do ikë të luaj me ata drejtëtarës, me Denisi për shembull që është një njerëz që është gazetar, po ka mik skenaristin dhe e ka fut edhe Denisin ai këtu që të luajë një rol, se kështu janë bërë filmat edhe. Po qartë, qartë, qartë. Për mua, domethënë, filmat dhe dramat është kap fut shoqënin që të marrin ca lek nuk, ose miqësinë ose kështu. Mund të jem në teatr. Meritokracia nuk është film. Okej. Nuk, mund të jem në teatr, po në teatr jam. Unë bëj spekulim që të zbuloj se çfarë. Jo, në teatr jam, po në film jo, nuk ka. S'ka pse. Edhe, domethënë, aktor do punoj edhe në filma komerciale, nuk ka absolutisht asnjë gjë të keqe, sepse në fund fundit edhe unë do jetoj. Do marr frym. E rëndësishme është të marr frym drejt, të ecë drejt. Exact. Kjo është e rëndësishme. Okej. Okay. Ne për kineman më shumë ti se sa unë, edhe për teatrin gjithashtu, edhe për artin mund të flisim shumë gjatë, po koha kalon dhe unë dua që të ngacmoj edhe për një dy gjëra të vogla. Se më the që ke luajtur në një film ku ishte produksioni serb. Natyrisht ti besoj duhet të jesh informuar që situata tani midis nesh dhe serbëve në Kosovë nuk është aq rrozë sa ç'është në një film ku njerëzit merren vesh si njerëz. Patjetër, është vërtet. Dhe në fund fare nuk ka rëndësi fare komësia, ka rëndësi që jemi njerëz. Tani unë do të nxjerr një foto me flamurin shqiptar, regjia do më ndihmoj dhe pse kam zgjedhur këtë foto? Bota sot po jeton disa konflikte, luftra, sa po ka nisur një në Gaza, me njësë Izraeli, Palestinës, Ukrajina, shumë e Kosova. Vin, do shkojë ti ushtarë që ose do të kërkonin në narmë, fjalla vjen? Po. Që ose do më kërkonin në narmë, po. Kam tentuar në... E beson të që e thua? E beson të që e thua? Në 99, po të pyës është miqë të mi, në 99, kur filluar rekrutimet në Tiranë dhe në Durrës, për të vajtë në Kosovë, po, në QK. Doja të shkoj edhe unë. Kam pasur një bisedë prindit që kisha gjallë atëherë, mami u bë keq shumë. Si do i kështi, çuni vetëm. I thash do shkoj, thash unë e ndjeva shumë luftën atëherë. Për hir vërtetës e ndjeva shumë luftën. Edhe arrita deri në atë pikë nuk më pranuan, arrita deri në atë pikë sepse vajta në Durrës.
në pikën për të vajtur dhe dhash intervistë në zyrat e këforit, nuk ka qenë këforit, ose BS, për të vajtur si përkthyes, do shkoja si përkthyes në Kukës dhe pas do kaloja dhe të kaloja kufirin. Edhe nuk përpanuan atë zonjën, është një zonjë me ngjyrë, e shof sot e kësaj dite, nuk e di, nuk ja di emrin, domethënë mbaj mend intervistën atëre, madje më pyeti edhe çfarë akronimi ka OSBE-ja, më tha mua. Tha ma shpjegoj pak akronimin, unë nuk e di në atë kohë, edhe ngeli pak kështu. Pa përgjigje. E ngela pa përgjigje, edhe shof, duket e punon, vazhdon punon te këto. Por në qofse shikoj lufta, unë tani kam zgjedh një simbol, helmeta, helmeta. Helmeta të mbron kokën, të mbron jetën në një kuptim, sepse është bërë me qëllimin për të ruajtur kokën. Por është e frikshme, është e ftohtë. Pra, sa që është diçka që edhe është e rënd. Domethënë pas një vitin për jetim. Se do të pyesja, çfarë për jetimi ke kur shikon këtë lloj pamje? Çfarë të krijon kjo? Fole për fëmijën, çfarë? Fole për policin që la fëmijën e vet. Po, është un do doja që të prodhoheshin sa më pak si këto o Denis. Nuk e di ta. Shumë është e egër, është aq më tepër kështu si e ke nxjerr ti. Domethënë e zgjolla vet. E vrar nga lufta, nga të hedhurat, nga balta e llogores, nga është lufta shumë e egër. Njerëzit mendojnë se lufta është e thjesht, po lufta është do të bëj një paralelizëm. Mbaje. Unë do bëj tash ndonjë tip ofisi, ke paralelizmi që ndron nuk do ikim. Kjo helmet nuk ka ndryshuar thuajse që nga koha e Romës si formë. Pra, kjo është një helmet modern. Po se shoh atë. Po ta vesh re. Thjesht po patjetër. Romakët kanë pas pak më të se mbronin pjesën e zvergut, bravo. Pjesën e zvergut për shkak të shpatës. Dhe në një kuptim, sado që ka evoluar koha, shekujt ka ngaluar. Është e njëjta gjë. Është e njëjta gjë. Pra, helmeta ka mbetur që nga lartësia e njëjtë, edhe pse jetojmë në epokën digjitale. Është vërtet. Sepse asgjë nuk ndaruan kokën më mirë se sa helmeta. Tani vazhdo te paralelizmi, po unë paralelizmi është për çështjen e luftës kur Spielberg bëri një test me aktorët dhe i pyeti kur xhironin, shpëtonin shtatin Ryan, i tha: në qo se ju dhe ishin logore edhe do luftonit me miqë tuaj më të ngush, keni ndarë bukën, keni fjetur ka që ko bashk, keni bërë aventurat e fundit, keni shpëtuar jetën njëri tjetër, një moment caktuar shoku ju të vritet në luft, qëfar do ndjeti? Unë do dija këmarje, tha, dikush, tha, edhe do godisja direkt, do dilja për para armiku, tha, ajo, i tha, absolutisht. Ajo që do ndjeti, do ishte frikë. Dhe mbas frikës do ishte kënaqësia më e madhe që mund të ekzistojë, që ai plumb kapi atë dhe nuk kapi ty. Domethënë lufta nuk është thjesht akmarrje, lufta është frikë. Lufta është frikë dhe kënaqësi që tani shpëtove prapë tani, shpëtove prapë tani. Kështu që këto gjëra un na futa në luftë. Jo, nuk të futa, ne sapo kemi dalë nga lufta. Domethënë ti the lufta është hakmarrje, lufta është frikë. Dhe në fund fare, nëse i jep këtyre një lloj konkluzioni, është i mirë t'i largohemi luftës. Patjetër. Pra, në një sens ose kontrasens është barazoj të gjitha këto ose shumëzoj të gjitha këto. Absolutisht. Me paqen, që në finalet kemi paqen. Prandaj dhe unë thash që inshallah prodhohen sa më pak si këto. Ne kemi pasur si këto, kemi pasur bunkerët që na kanë bunkerizuar dhe mendjen, po ajo është temë tjetër. Me sa duket njerëzit nuk i shkëputen dot dhunës dhe nuk e di pse ne na ndodh një lloj restart gjithkohës në këtë historinë tonë. Dhe nuk është se kemi tashin, ne kishu e kemi pas gjithmonë. 100 vitet e shkuara, pra para 100 vjetësh ne ishim po në të njëjtën gjendje në luftë. Lufta parë botërore, lufta dytë botërore, bota pas 100 vjetësh prapë me luftë. Nuk e di, ndoshta është mënyra se si njerëzimi zhvillohet, është dialektika normale që dialektika e njerëzimit, ajo është, ketë drejt, ajo është, ajo është. Dozdo, ajo është. Duhet vdesësh që të rilindësh, le ta themi në një kuptim kështu. Për sa kohë nuk investohet dhe nuk
çdo qeveri, çdo sundues nuk investon tek kultura, tek arti. Nuk mund ta themi dot këtë kategorike për gjithë. Nuk, jo, jo, për gjithë. Po të po të investosh dhe po ta fusësh në shkollën, në klasë parë, gimnaze, kudo, art, art, sa më shumë art. Po pati art, nuk ka luftë plak. Po bota e ka artin. S'mund thua që austriakët se kanë artin, s'mund thua që gjermanët se kanë artin, s'mund thua që italianët se kanë artin. Pa tjetër. Po ndeshë s'mund thua dhe që serbët s'kanë artin. Pa tjetër, absolutisht. S'mund thua që janë njerëz të palezuar. Po prevalojnë, vendosin bi gjëra tjera që nuk e di, Ikim nga dramaticiteti i luftës, i cili nuk është falë, sepse lufta po ndodhë ndërkohë. Ne flasim me vinin jemi në bilardo, jemi mirë, jemi me zdritash, edhe pse kemi simbolikat forta si puna kësaj kokore e, pra që mbron njeriu në luftë. Vin të të pyesë në këtë fund herë, se ndoshta më thua dhe ne i batut që ty s'të mungojnë, të qanëm. I larguar nga humori ndërko? Të mungon kjo pjesa e raportet me humori, apo vazhdon të kesh sike? Se njerëzit kanë identifikuar gjithmonë si personal. Ti faktikisht, më lejot të them, se prap dolem bëm çbëm, u futëm prap tek aktorët italian. Remo Gironi ti e njeh, që ka luajtur Tano Caridin tek La Piovra, tek i famshëm. Një aktor më të mirë të humorit. Remo Gironi, ne nuk e kemi ditur, ne dinim që Remo Gironi gati ne besonim që ky është me vërtet mafioz. Aq shumë. Po edhe këngëtari, jo aktori, por këngëtari që loz si e ka Denis Nimoy, Santuccio. Ah, po, Santuccio, si po. Si ka, është këngëtar shumë i famshëm. Këngëtar shumë i famshëm dhe aktor komik. Santuccio është ai që del në automatik që po. Po njerëzit nuk e kanë pagjë Lapion, se ka breza që ne jemi çik më. Jemi mirë, okay. Dakor. Po jemi mirë dhe ne do flasim edhe për brezin tozë, sepse jo, flasim për tonët dhe kuptojnë edhe këta të tjerë ndonjë gjë që ka pas këta gjëra. Po. Tani Tano, se isha këta Tano Caridi. Dhe ti më përsjatesh pak me Tano Caridin në kuptimin e karakterit se ti je sa tek filmi, pra te ajo foto që kishim që parë ishe në një rol karakterial negativ, më the. Po ndërkohë ti ke humor pa fund. Dhe ti je pak si Remo Gironi, pra po të të shosh, mund të të shosh në të dy... Po e kam, nuk e di, unë sa kam qenë shkollë, nuk e shija vetën të prirur drejt, të drejtuar drejt humorit, nuk e shija. Po si ndodhi kjo kompleksje? Ka qenë Pleksi ku filloi Portugalia, edhe u mblodhëm aktorët. Po ti ke luajtur edhe besoj edhe në komedi apo jo? Kam luajtur në komedi, po Portugalia filloi më njëherë, domethënë Çarçar, e kuptoj, kuptoj. 3 vjet mbasi, 2 vjet mbasi morova shkollën, 2003-shën, 2004. Unë kam mbaruar 2001. Po gjendem më një herë sken, si më thonë, edhe kur vendosëm kur fillum të bënim atë me visin, domethënë dihesh rahat. Pastaj unë jam në natyrë që nuk më rri rahat. Të them, kupton, edhe jam natyrë shumë sanguine. Po ta kisha visin, po ta kisha visin këtu do të kisha thënë gjë. Viso. Visi po kërcen tash. Viso ti, vi po. Viso ti ishe mirë, po pa vinin ti s'do ishe dot. Shiko, jo ishim të dy në plotësinë mirë tjetrin plak. Un, nuk ka, nuk ka thënë. Mirë, kjo është zgjedhje personale, domethënë. Po edhe po ta kisha visin këtu do i thoj, okay, ti ishe se visi merrte ndoshta gjërsinë e opinionit edhe publikut, po batutat edhe ndërhyrjet e tua jepnin ishim praktikisht impulsin më të fort për mua, për se si e kuptoja unë ato lloj humori. Patjetër, po unë mendoj që me visin kam pas një kimi shumë çuditshme. Domethënë mund të merreshim vesh pa fol fare. Pra tani është tek vini tani është vërtet humori se thotë. Jo, do të themi kuriozitet. Me visin tha kam pas një kimi Po edhe gjografia plak, dhe dhe më tha, pra ka hyrë në humor tani, se deri tani nuk e kishte. Jo, plak, me që jemi ke bilardo, pra për rregull. Jemi në rregull fare, po çem po. Për shembull, po tregoj një kuriozitet kur xhironim tek pjesët e mfal për shprehen, xhironim ato pjesët tona. Shkruhesh skenari, shkruanim kështu, do themi kë, do bëjmë kë, kështu. Në 80% të rasteve, ndash beson, ndash mos beson Denis. Implementoje komplet një gjithë. Jo, improvizonim. Do me thënë kapni vetëm dy batutat e para dhe gjirojsh dhe komplet grupi gjirimi. Ishte natyrale, pas me shkatorojsh i data duke qesh. E da, të ishë përqajnë të bomë, ola. Kështu që 80% të tyre janë komplet improvizim. Kjo është ajo dhe të disht të kajosh. Kreacion, kreativiteti. Po dhe të disht të lidhesh me partnerin, ta njofësh, ku po shkon, që po bërë. Unë nuk i përgjigjem dot humorit, kështu që jam i dështuar ke kjo dyshja jonë për, ja, për të kryu humor. Ndoshta me modesti, kur t'jemi jashtë t'pim kafe mund t'a bëj këtë gjë, po këtu në ekran jo, do të thënë nuk e as nuk e marr përsipër që ta bëj. Vinu nuk kaqja shumë që bisedova. Edhe unë nuk kaqja. Të gjitha që mora disa mini impresione të vogla, për mua ishin edhe paraprakisht sepse pata një lloj
si më thënë, në parandijen që do kisha një feeling me ato që solo në ekran dhe me gjitha gjarë që ti të regove. Turoj gjithë të mirë. Falenderoj shumë, Denis. Profesionalisht, sa më shumë role dhe sa më pranë publikut, sepse besoj që kjo është edhe qëllimi kryesor i yri. Nuk besoj se do heqësh dorë nga arti që të bëhesh fjala vjen në doktor. Jo. Se doktor po na bëhem kështu aktor, po... Kam dikur, do t'a tregoj këtë dhe do e mbyll. Dikur, një miku im që kishte një anije më tha, duat t'jesh në këmbët e mia. Tek anija tha, dhe anija do bënte rrugë Libie, rrugë Turqie. Ti do jesh si që është pronari, tha. Ti do kesh gjitha, do kesh punët vetëm me kapitenin. Kapiteni ishte një burr 59 vjeç Ukrainës. Edhe gjatë kohës që unë rria në port edhe rria tek anija, shikoja, takoja inxhinierët, erdhi njëri që cili do jepte klasin e anijes, sepse çdo anije merr një klasë. Merr një klasë të caktuar për të hyrë në filan port. Domethënë dhe kanë një lloj, për shembull, klasi kinez është më i larti. Nuk mund të hysh çdo anije ose klasi amerikan. Klasi ky i vinte nga Greqia dhe jepte një klasë grek. Dhe gjatë kohës që bëhesh ky inspektimi, ky kapiteni i Ukrainës më thotë një gjë shumë interesante. Më thonë, "A di si shpuna?" Tha, "E marinari." Tha, "Unë kam gati 40 e ca vjetë, tha, në det, tha. Puna, tha, e marinari, tha, është që një herë po të lagën me ujtë deti fundi pantalonave, palet e pantalonave, nuk të thajnë, më kur. Edhe mua m'gjeli kjo, edhe unë them të njëtë një gjë për vetën time. Ky profesioni, unë këshu e shofi, mi janë lagur këto fundit e pantalonave me këto profesion dhe nuk më thajnë, do të. Okej. Le ta shohim atëherë dhe të shpresojmë që Ervin Belirin do ta kemi sa në teatr edhe në ekran kinema. Për mua e meriton edhe për atë çka ai beson thellësisht në shpirtin e vet. Kjo ishte Bilardo miq. Nuk e di se sa afër dhe larg ishim me emocione. Unë për vete i ndjeva shumë ato në të dyja pjesët e bisedës, edhe me zotin Kapelxhiu, edhe me Ervin Belirin. Ju uroj një fundjavë të bukur. Javën tjetër shikojmë sërish Bilardo.